Sipas të dhënave zyrtare të siguruara nga televizioni Adrianet, në gjysmën e parë të vitit 2018 në qarkun e Durrësit, i cili përfshin bashkitë e Durrësit, Krujës dhe Shjakut, janë dhënë gjithsej vetëm 61 leje ndërtimi me sipërfaqe 43.702 metra katror dhe vlerë 1.475.000.000 lekë të ri, ose rreth 11.675.000 euro. Të 12 qarqet e vendit kanë dhënë 491 leje ndërtimi me sipërfaqe 493.839 metra katror dhe me vlerë mbi 21.640.000.000 lekë të ri ose 171.729.000 euro. Për lejet e ndërtimit të 6 mujorit të parë janar-qershor 2018, qarku i Durrësit rradhitet i tretë në shkallë vendi me 13.2% të totalit, pas atij të Tiranës me 164 leje ose 33.4% dhe Fierit me 65 leje me 13.2%, ndërkohë që në rang republike janë dhënë gjithsej 491 leje ndërtimi. Në këto statistika bien sy fakti që 61 lejet e ndërtimit të qarkun e Durrësit ka një sipërfaqe modeste prej 43.702 metra katror, me një mesatare prej 716.4 metra katror për një leje ndërtimi, kur mesatarja sipërfaqes për një leje ndërtimi në rang vendi është rreth 1.006 metra katror, kurse në qarkun e Tiranës është rreth 1.940 metra katror. Nëse në rang vendi vlera mesatare një leje ndërtimi është mbi 44 milion lek ose 350.000 euro, në qarkun e Tiranës është 61.766.000 lek ose mbi 490.000 euro. Në atë të Durrësit është 24.182.000 lek të ri ose 192.000 euro.